أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. وبعده، فرمدريم جيث تقن غتم الله مظرشم صلوات من محمد صلى الله عليه وسلم بشوطة إذا تشيه بسن متمير ديرين ديتن أجكيمت تطفلاسم بر نيسمون دي أسي لاش نمبرندين نيرزو ذا بسوي سنو كان دي نيسمون دي تشيش كاتران شبيرتين نيريو تمشم سكي نيسمون دي أياش زيليا حسد. نجون عرابة شوت حسد dhe është një prej sebepeve kryesore që i shkatron mbrëndit e njerëzve. Është një defekt prej defekteve më të mëdhenj të besimit. Nuk ekziston ndonjë luftë në sipërfaqen e tokës që është zhvillu e në veçantë ato fetare, vetëm se ka zënafillin të hasedit, të zilia. Zbritja e njerëzve në tokë për mes Ademit alayhi salatu wassalam është shkak i zilijes. Lufta e iblisit, shejtanit kundra njerëzit, shkak është zilija. Lufta e jehudve kundra njerëzis, shkaku kryesor është zilija. E kështu me radhë. Në më thonë, një numër i madh i punëve në dunja, vëllezër, ka të bëjë me zilin, me hasedin. Një sen që është i fshehtë të njëri ju, nuk i shihen kamt, nuk i shihen shenjat, simptomet janë të ralla. Mundohen njërëz me mbajt në veti, mi përndo njëherë ju dalin për mes syve, e veshve, e skuqjes, rrotullimit syve, edhe kështu më rrath. Por ekzistojnë të njërëzit. Këto, kjo dukuri, ekziston me të madhë të njërëzit, e ne kemi përqëllumë këtë rast tek na muslimantë. Sa që nuk ka armik më të madh të muslimanve në kohën e sotit se vetë zilia. Kanë thënë djetarët islam, zilia rrjedh si rezultat i mos bindjes së njeriu me caktimin e Allahut subhanahu wa taala. Nuk është problem akidologjik, është problem i akides. Zilia, hasedi është problem i akidës së njëriut, është problem i fshet. Sa që ka mundësi njëriut i beson sendet në teori, ta manë që ashtu sikur që janë në Kur'an dhe Sunet, të jetë prej jashtë musliman i mirë, të jetë prej jashtë musliman i mirë. Mi për realitet, në brendin e vetë ekziston një loj ignorancë e madhe, një loj gjehli i madhë, i cili është i fshet dhe ekziston në brendin e njëriut dhe aje i realizon se të veta. Dhe një ndërsmundjet kryesore të jetës që s'ka mundësi njëri ju më borahat është vetë urrejtja, vetë zilija, vetë sjellja e keqe. Këto janë tre sende që kanë përmend djetarët islam, kanë thonë nuk ka mundësi njëri ju me pas jetë të rehatshme nëse ka urrejtje të madhe në zemër, nëse ka zili dhe nëse ka sjellja e keqe. Allah më nërujtë. Po këto janë tre sende që u aprishin jetën njerëzë vëllëzër. Pra ndaj, hasudi, njëri që ka haset, haset gjiu, s'ka mundësi me pas jetë mirë. Nuk ka mundësi me pas jetë mirë. I kanë thanë Shurejhit, një predjetarë islam, unë të kam zili për sabrin, durimin që e kinë dhe i hasmit tanë. Ka thanë, ma në faak, kjo është banë do bityje, wala dërëni asë më banë dam muë. Asë nuk më banë dam muë. Mi përvlesër këto sende ekzistojnë në mesin e muslimanve, rreveç anti në mesin e njerëzve të cilët ndoshta kanë barazi apo janë të afërt me një metër prej një metrëve, një begati prej begative të Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu subhanahu wa ta'ala kur në ka kriju në ka dasht, kur në ka kriju neve në ka dasht. Vlezër,
Në paska dasht Allahu subhanahu wa ta'ala. Edhe çdo bir të ademit Allahu subhanahu wa ta'ala ka dasht. Edhe ja do të mirën çdo bir të ademit. Argument është ajo se kur biri i ademit kthehet te Allahu subhanahu wa ta'ala, të pendohet Allahu subhanahu wa ta'ala u gzoka ma shumë se njeriu i cili e hum devën, ujin, ushqimin në mes të shkretirës, pastaj pas një kohë kur shtrihet për me vdek, i vjen devja me ushqimin, me hajen, me pijen, e kështu me radhë, çfarë gëzimi ka të madh, kështu gëzohet Allahu subhanahu wa ta'ala dhe më shumë se ki person për një rob që të udhëzohet. Por problemi që ndron të na njerëzit, problemi që ndron të këna muslimant, se nuk dim me falenderu mas pari një ametin e egzistimit, begatin e egzistimit, se Allahu Gjellera në ka kriju neve si njerëzi, me gjitha këto shisa, me mendjen, me të mira që ne ka falë. E dyta, kur nuk din me falenderu Allahu subhanahu wa ta'ala për të një mete, për të begati, edhe ma iqë për begati tjera që i shete njerëzit, nuk din njerëzit, mosjell. Prandaj Allahu subhanahu wa ta'ala me këto sy, që ne i ka falë, ne i ka falë Allahu Gjellewala për me u shërbina, për t'i shfridzu, mendjen, e vesht, e gojen, dhe kështu më radhë, ne i ka dhonë Allahu subhanahu wa ta'ala për t'u shërbi, për t'i shfridzu, për t'i përdor në respekt të Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe se duhet me dashtë Allahun sinqerisht, dhe se duhet me u dashtë rëvve të Allahut subhanahu wa ta'ala begati që va ka dhonë Allahu Gjellewala, dhe se duhet më pajtu me qatosejnë dhe që Allahu neve ne ka dhon. Kjo është një akide e fshet, kjo është një besim i fshet të njerëzit i cili besoj e ka rolin kryesor në formimin e mendimeve tona, në formimin e personalitetit ton, në formimin e ardhmërisë ton. Cila? Ajo kur ti nuk pajtosh, kur ti nuk pajtosh me ato dhunti që Allahu subhanahu wa ta'ala ka dhon njerëzve. Kur të ndodhin kësilloj përqarjesh, kur ndodhin kësilloj krismash në besimin ton, atër vlazër ka thonë Muhammedi sallallahu aleyhi wa sallam në hadith, hasedi, zilia, i han të mirat e njeriut, i han se dhapet e njeriut, si kur zjarmi që ndez, që kal, drunin për a vetë. Çdo gjë kall, ndes, mundesh me fal namaz. Mundesh me bë mirë. Mundesh me dhënë sadaka. Mundesh me luftu rrugt Allahut, ndoshta. E kështu me radh, mirë po, nëse e ke këtë cilësi të shejtanit, Allahu na rujt, edhe ne pastrof zemrat tona. Nëse e ke këtë vëllazër, atëherë do të shkatërrohesh. Do të shkatërrohesh. Andaj Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an, wa qad tarahu ra'aytan njerëzve, e në veçantë jehudve ka thonë أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أي كان نيرز زيليا تا پر شك أساي سا الله وكا دان نيرز و ذنتي پر ذنتي بد ويتا الله واشت أي سيلي يب ذنتي دلزر لنا دوت ميرويت أتو ذنتي شا الله نيب دوت مفرندرو شوم الله سبحانه وتعالى ندرتانش نما ماضي أغزيمي دريتيمي مس مشكوش ترمت من دجو الله Më respektu Allahun, mësë mishkel urdhët e Allahut subhanahu wa ta'ala, mësë mishkel nda lesat e Allahu subhanahu wa ta'ala. Kështu më radh, të janë prej dhuntive më të mëdha që Allahu Gjellewala në ka dhënë neve. Andaj dërgumi jonë aleyhi sallatu wassalam i ka parasit besimtar, ka thënë la të baghadhu, mëse urrejni njëni tjetrin, wa la të hasadu, mëse keni zili njëni tjetrin, wa la të dabaru, mëse bëni kurtha njëni tjetrit, wa kunu ibadallahi ikhwana, dhe bëhuni vëllezër رب تالله سبحانه وتعالى بهوني غلزر رب تالله سبحانه وتعالى ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاثة أيام لكثان صلى الله عليه وسلم نكي تقن نكي ليوت مسلمان مصطفول الله دفت مسلمان ما شمسة تردت نكامون سينيري ما يديد بسيمين ذات نريش ذاتم سبرمس dhuntive që Allahu subhanahu wa ta'ala ka dhënë njerëzve. Për mesajneve që Allahu Gjellewala wa ka nda. Dhe këto janë sendet kisme, kismet të Allahu, që përdojrët kjo fjallë të na kismet, kjo është kismeti Allahu. Kjo është ndarja Allahu subhanahu wa ta'ala ndaj sendeve.
Prandaj nuk guxon besimtari me urrejt. E çka do të thonë atë hased Lazar? Hased kanë thënë dietar të Islam. Është ajo që njeriu ndin në mbrendin e vet prej urrëties, prej urrëties ndaj tjetrit për një dhunti që Allahu ja ka dhënë. Ajo që njeriu e urren atë dhunti dhe shpreson, shpreson që Allahu t'ia merr atë dhunti. Kjo është zilia. Kjo është hasedi. Kur te shpreson, krijohet një lloj mendimi te ti. Një lloj ndjenje për një dhunti që Allahu ja ka dhënë dikujt prej njerëzve, kur ti e sheh me sytë tua ata, dëshiron në veten tënde që ai filani, filan pasurinë, filan veturën, filan martesën, filan diturinë, filan udhëzimin, filan xhamin, filan afërsinë, filan shokun, mos ta ket. Ti ashtu ka Allahu ati. Nëse ki këtë zemër, kjo është një zemër e prisht. Në fillim, tek njeriu këto mendime vinë si të hedhurat shejtanit, si mendime të hedhurat shejtanit. Por me kalimin e kohës, nëse gjejnë vend në zemrën e njeriu, ata bëjnë vend mirë edhe krijojnë personalitet, krijojnë simptome që të shohim cilat janë simptomet atij personi që ka haset. Allah na ruaj. Allah na pastroft. Kur themi zilin dhe hasedin, vëllazër, hasedi dhe zilia ka shumë lloje, shumë çeshite. Nuk është një. Nuk është vetëm një lloj, ka shumë lloje. Nëse nuk goditesh me më të madhën, goditesh ndoshta edhe me më të voglën. Prandaj domethën, s'ka një prej njerëzve vetëm se është godit me zili. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përmendur se një person prej muslimanëve është xhenetli. Ka thonë është dikard njëri prej njerëzve është xhenetli. Për çka ka xhenetli, vëllazëraj? Xhenetli ka qenë se nuk ka pas inati në zemrën e vet për dikën prej muslimanëve. Nuk ka pas zili. Nuk është marrë me dikën prej muslimanëve. Thashë në fillim dersit, armiku më i madh i muslimanëve nuk është as Amerika, as Izraeli, as Kina, as Rusia, as vetë shejtani, sa janë vetë muslimanët me zveti që kanë zili. Prandaj, kur ti ke qatë zili dhe aje ekziston në mesin e muslimanëve, nuk ju mbet tjerëve për e ziliqarëve të mëdoj, vetëm se ta përdorin materialin, këtë plastolin, këtë urejti, këtë inati, këtë mos besim që është e muslimanët, të hoxhallarët, të davet qitët, të njerëzit, e kështu më radhë, të njerëzit, të ke fundit që luftojnë, e kështu më radhë, të këpërqarësit, vetëm se të përdorin ata, të formojnë një plastolin, edhe ti lufta me zvetit, ti përqaju me zvetit, ti luftoj sende që i ki me zvetit, edhe meru me vlahun tanë musliman. Apo edhe nëse nuk e ki vlahë musliman, meru me njerin jo duhur, kësh problemi muslimanve, se merën njerëzit me njerin jo duhur. A ban mu marë me njerin jo duhur? Ban mu marë me ata. Dushmorëve se bepin, sepse feja islame është feja logikës e pastërt, feja e shkencës, feja studimit, feja analizës, i analizinë sinet në raj, në brendi. Dushmorë me preventivat, me se bepin, nuk dushmorë me simptomet. Kur është ismund dikush për njerëzve, e shkon mjek, a meret mjeki me simptomin vetëm apo meret me se bepin? Kur e meri laqin njerëm, e meri ilaqin që të mirët ilaqin me sebepin, edhe nasi musliman duhet merim me këtë sebep. Kjo është asidi. Zilia, që është me të madhe në mesin e muslimanve dhe vlasni. Problemi që ndronë se na e kultivojnë a këta. Nuk më ndohemi me ndalë, po kjo vazhdojnë duke u kultivu. Unë është me thonë si kultivojnë të ja, kur njani prej vlasnive, kur shoki jatë, kur vlaj jatë, kur bashkëbisedusi jatë, kur mentori jatë, kur mësusi jatë, kur hoxha jatë, të thije vazhdo. Mire kije, qashtu është. Nuk nalë t'je. Nuk duhet me kultivua ta, duhet me ndalë. Nuk duhet me kultivua, duhet me ndalë. Sepse, kjo kanë ajo përqarja me madhe, kjo kanë ajo që ka, a thonë Allahu subhanahu wa ta'ala, fëtë dheberi hukum, fëtë fshelu. Dhe të dështoni, kur shkon fuqia juve. Kur shkon fuqia e njerëzve. Prandaj, pas kanë thonë djetartë islam, për definicionin, si kur që thot Ibn Hajar Askalani, el hasedu të menë në zivar një amëti, en mustahikki hialiha. Hasedi është që presojsh që Allahu t'ja merë begatin një ametin dikujna pre njerëzve që e meriton. Nëse Allahu subhenu të le ka dhon një begatin dikujna pre njerëzve, a e meriton këtë qështje?
nuk guxon ti me pas aset ata. E tash, para sot pyetja. Kush e bani Ebu Gjehlin me së pranu islamin, vëllazër? Zilija. Kush e bani shejtanin shejtan? Zilija. Kush e nxjerr dëxhallin? Çka bën sebeb që me dal dëxhalli? Zilija. Çka bën sebeb me dal Jexhuxh Mexhuxh? Para kiametit. Dalin Jexhuxh Mexhuxh dhe i vrasin gjithë njerëzien. Amerikane, ruset, huje, kineze, krejt. Ato nuk zgjedhin krejt. Muslimane. Zilija. E kështu me radhë. Do t'jen, ka thonë i dërgumi sallallahu alaihi wasallam, në xhehenem 999 për pjesëtim me një. Kështu i ka thonë për jamesëm sahabët. Janë frigun fjëdhim. Sahabët ka thonë, mosu frigoni. Se 999 për Jexhuxh Mexhuxhve janë barabart me juve. Zilija. Do thotë, kjo kanë ajo, ai sendi kryesor që e prish besimin të njerëzit. Ndjenjë prisht. Apo si kur që quët edhe fara shejtanit. Fara e besimit keq. Farë që e hedhë shejtani për meskarinit. Tek njerëju. Dhe nëse e kultivon, nëse e prodhon, nëse e rrit, nëse e ujit, nëse e ushqen, e bëhet e madhe. Aja e bëhet e madhe qatë shumë vëllezër. Sa që e shpije njerin në kufër. E shpije njerin në inat. E kështë më radhë. Se si vëllezër me veshtë e mija e këmë të gjuhë. Në të kohë e rakon talebe të ri. Këmë të gjuhë Sheikh Abdulkadir Ranautin. Për dy haxhadar tjerë shqiptar fëlke. E të këke për njani për haxhadarve tjetërin. Se ke me hoxhen a i beke kufër për inatit në polemikën që e beke me Sheikh Albanin. Rahimullah. Kufër beke hoxha tjetër. Shqiptar edhe aj. Kufër beke për inatit. La ila ila Allah. Për inatit ban kufër për hasedit. Beke kufër. E më hana jetin krejt. E më hana aditin krejt. Pse? Hasedi. Jo që nuk e din. E din. Po inatin e vendosin njerëzit. A kjo në mesin shqiptarë. Besa që i një të pajtimit tu. Me të ma dhe egziston. Dhe kemi pa raset shumë të njerëzit. Kër e vënën inatin. Nuk guzon me dalë diçka tjetër vetëm se inati i vetë. E shkatron vetën, e shkatron familjen, e shkatron rrethin, shkatron besimin, shkatron fenë, e kështu me radhë. Shkatron shumë prej seneve, han shumë prej seneve, zjarmi i zilis. Han shumë prej seneve, zjarmi i zilis. Ka thonë Imam Nevoju, rahmeullah, hasedi, është temen në zivarën njëme, që presojsh që Allah t'ja merë begatien pronarit të saj, se va në kenet njëmetën dinin au dunja, qoftë njëmet begati e fes, apo begati edhe dunjas. Në realiteti hasedit është bukë du njëmet illa, ta urejsh begatine Allah të kënjë ropë, ve illem jetëmen në zëvaleha, edhe nëse nuk shpreson mja largu Allah. Kjo është realiteti. Realiteti hasedit, fillimi, zanafila hasedit të njëri është, kur te e urejnë begatine Allahu subhanu tali, kur te nuk ndi e shmir, rahat, kur tjetëri është mirë. Kur te nuk ndi e shmir, kur tjetëri nuk është mirë. Andaj vëllazër, i dërgumi jonë sallallahu alaihi wasallam me ka thonë e muslimanëve, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Nuk ka besu asnjani prej juve deri se t'i don vllaut vet atë që do për vete. Nuk ka besu asnjani prej juve se ka besimin tamam. Le të shitet sa të donaj, le të falet sa të don, le të agjeron sa të don. Nuk ka besu ai tamam si duhet. Allahu se don atë person hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi, deri sa t'i don vllaut vet musliman atë që don për vete. Thotë nuk thotë vllaut prej nanës edhe babës, vllau musliman i Filipinës, vllau musliman i Amerikës, vllau musliman i Brazilit, i kujt dëkoft ai person, vllau musliman nëse është e ki vllau në fe, Allahu ta ka bë vllau ty ata, e ki shok, e ki të afërt e kështu me radh, duhesh mja dash të mirën atij personi. Duhesh mja dash të mirën. Nëse urrej një të mirë që ai person e ka, atë dije se kjo është meselë shumë e keqe te ti. Ka thënë Ibn Qudame el-Maqdisiu, Allahu mëshiroft, يعلم أن الغيظ دي سوريتيا إذا كظم لعجز التشفي في الحال رجع إلى الباطن تتقريتيا أتي لكريوت نزيم رنييريوت نسييريو أقلتيت أوريتين تشنشتاي نمومنت رجع إلى الباطن شفشهر كثير تتنمرندين أنييريوت نمندر أنييريوت فاحتقن فيها فصار حقدا ذا رزرفوت شترسوت تنييريوت درس أبوت أوريتيا ملف الله نارويت mendimi i keq, urrejtje ndaj dikujt, e ki inati dikan, të ka bërë keq dikush. Thotë, nëse e gëlltit,
e mon veti, apo? Thot ajo kthehet tek njeriu dhe shtresohet në mendjen e njeriu. Shtresohet ai, fasara hikten, wa alamatuhu dawamu bughdi shakhs. Dhe shenjë e kësaj se është stresu tek njeriu është vazhdimësia e urrëties ndaj tjetrit. Vazhdimësia e urrëties ndaj tjetrit. Wastithqaluhum wan-nufur min. Dhe kur duket Iran, takimi me dikan për njerëzve Iran, i vështirë, s'ka bo kur gjon. I vështirë duket, është problem. Wan-nufur min. Dhe ti largosh ik prej atij. Ai do me të fol ti të ik. S'do me pata. S'do me të fol njeriu. Thosh, la ilaha illallah. Çka është puna? Ika i për tje. Kjo është shenjë e urrëties. Falhik du themaratul ghadab. Thot mlefi i cili shtresohet te njeriu është frit i hidhrimit, wal hasadu min ta'jil hiqdi, dhe zilia, hasedi është si rezultat i mlefit. Allahu na ruaj. Është rezultat i mlefit që krijohet te njerëzit. Ai vëllezër duhet me shëru këtë çështje, këtë mlef. Se këto mlefe, këto inatosje, këto zili, krijojnë mendime të njerëzit. Sa grupe janë në umetin islam që në kalemru Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Ka thonë sallallahu alaihi wasallam, kjo umetet për qëratë në sa grupe? 73 grupe. Jahudit në 71, krishterët në 72. Kjo umet në 73, vetëm një është në qatë që është Muhammedi alaihi sallallahu alaihi wasallam e tirat. Wallahi tjerat janë formuar vetëm se si rezultat i teuileve, i keq kuptimeve të fesë, po më e madhe është i zilis, i natosjes, së njerëzve. Pastaj që i grup i njerëzve i meqëm, që kanë formuar të mendime, kanë qenë ideolog, kanë qenë mentor dikujna prej njerëzve, dhe të i kanë kriju mendimet në suazat asaj se nuk i kanë gjetë vetën dikun. Kënë ndëzhu fjallën e selefi që kanë thonë, më mirë është me kanë bisht në hak, se me kanë kokë në batil. Më mirë është me kanë bisht në hak, se me kanë kokë kryje në batil. Pse kanë thonë këtë fjallë? Se ka pas shumë prej njerëzve të cilët kur e kanë pas se nuk kanë mundësi mu bo kokë tek i tartë e hakut, ata s'kanë pranu me kanë bisht, as kam, as kra, as shpin. Ata s'kanë pranu kështu, por pa tjetër duhet me kanë kokë. Pa tjetër duhet me kanë kokë. Edhe në këtë mënyrë vëllazër janë kriju sektet. Në këtë mënyrë janë kriju mendimet. Edhe sot i shofnë ata duke u kriju. Në këtë mënyrë janë kriju mendimet ndryshme, sektet ndryshme, ndarjet ndryshme, përçarjet ndryshme. E tash, mundi me paramendue vegle e kujna mundet me konë qaj person. Vegle e kujna mundet me konë qaj person. I cili prej inatosjes bat kokë në batil, Allahu në rujt. Bat kokë në batil, vegle e kujna është. A nuk është vegle e shejtanit? A nuk është vegle e dëgjallët nesër? A nuk është vegle e shkijevaj? A nuk është vegle e njerëzit presht? A është rrug. Dhe shenjë të njerëzit tjerë se islami akuzohet pastaj, e vërtet akuzohet si e tila kështë marath, Allah në rrujt. Këtë jam prej seneve që ndodhin të këmuslimant. Pra në këtë mënirë kreon, shtresohet këto mendimit të njerëzit dirësa kreot në lefi. Andaj Allahu subhanahu teala i paska ndalu njerëzit nga kjo dhe e ka obligu njeriu me thon me lut Allahun xhelalu ala min sharri hasidin idha hasad, o Zot, ruaj mu nga sherri, nga keqja e ziliçarit kur ban zili, në veçanti në momentin kur ai bëj ka zili, në veçanti kur ai në momentin kur ti lëshon sy ty, në veçanti në atë moment kur ati i vlon këto mrena, i vlon. Pse dikush është duke kënaq, pse dikush është mirë, pse nuk u realizot marrja e nimetit për dikujt. Me kurthat që i bën kështu me radh, pse nuk realizot ajo? Ai vlen në ato momente, vetëm se i punon full mendi atij. I shkojnë mendimet full. Kështu që domethënë i shoh nëse një prej shenjave të ziliçarëve është se ata shpionojnë atë personin që e ndjekin, e kanë inati. Ku thon shpionojnë, e ndjekin, e përcjellin. Dëshirojnë me ditë sekretet e njerëzve. Dëshirojnë me ditë çdo sekret. Paguin ndoshta njerëzi me ditë një sekret. Një dobësi të filan njerit, pastaj me çat dobësi ai më ushqie kështu më radh, Allahu na ruaj. Po këto janë ato tmetat më të mëdha të njerëzve. Kjo është një prej sebeve kryesore që sot janë ndam njerëz në kësaj taborash. Sot njerëzit janë devijuar kështu sikur që janë në përgjithësi. Ndryshimet feve, ndryshimet besimeve, luftë ndaj pejgamberëve të Allahut që kanë ekzistuar, vrasjet të pejgamberëve kanë ndodhur vëllazër,
vrasit të pejgamberëve të Allahut, iftiran të pejgamberëve të ndryshëm, shpifje të ndryshme ju kanë qit, vetëm e vetëm sebepi kryesor kon zilia mbledhi që është mbledhur. Mbledhi i cili është mbledhur të njerëzit. Dhe kjo ka mundësi të krijojë të njeriu nga, sikur që përmendëm ku njeriu nuk është i gatshëm të pranojë një dhunditë Allahu xhallahu ala. Mbaroi rasti i iblisit me Ademin alayhis salam. Vjen më një rasti i dy djemve të Ademit alayhis salam. إذ تقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر الله جل وعلا ثوت قل الله يا براني نيونت بريتيرا كربانين التيتر نوك يا براني تجي الله الله مسلمان زدو نيوني برنيفه زدو نيوني برنيفه كاباس منسي مكون شاي ده كان منسي ده سوت سوت نكون شاي اما سوت نوك برين كربان بور ندوشتا امر ني نوت نشكول Me vëllahun tonë musliman jemi li bank. Ti e mërë 5 e mërë 4. Ti e i sukses që maj nuk është i sukses që. Ti e kolegë talebe në Arabi, mësën bashkë. Këthe eshë, njëni ka në ma shumë tjetëri nuk ka. Njëni ka anëtari ma shumë tjetëri nuk ka. Njëni ban davet ma shumë tjetëri nuk mundës me ba davet. Kështë e kurbani që Allahu subhanahu wa ta'ala njëni të ka pranua tjetëri se ka pranua. Ama i ka vazhduo. Ka vazhdu në të keqe dhe si rezultati asaj ka ra nga ki pravimi Allahu subhanu të rrë dhe e keqe është lezër se e keqe është se a i ka vazhdu ma, në të inatosje derisa ma që Allahu ja mundëson njerit me vratë tjetën e ka mundëcu Allahu gjëllevala e ka rënd të lirë njerion e ka shfridzuata në ndër lezër Allahu gjëllevala e ka dhoneve 60 vite 70 vite këna përmenë se Hasan e Basriju ka thonë që njerëzit do të hinë në gjennet për gjithmonë, dhe në gjëhenem, për gjithmonë, për shak njëjtëve. Pak vepër, të regon shumë. Një shame, të regon shumë. Një skuqme, të regon shumë. Një shame, të regon shumë. Një shpifje, të regon shumë. Kur ti nuk e i gatshëm me pranu këtë kurban të Allahut. Allah ka pranu dikujna. Edhe ti dush me pranu ata, si kur t'il. Edhe dush me shiku vetë vetën, jo tjetërin. Pse Allahus me pranoj kurbanin muë? Pse unë nuk jam musliman më i mirë? Pse unë nuk jam marator? Pse unë nuk jam i drejtë? Pse unë nuk jam mujahid? Pse unë e kështu më radhë? Të sene, vetës dush me drejtue, jo tjetërit. Janë senet mbretshme, janë djenja, janë emocionet të cilat levizin shumë vlezër. Levizin shumë. Dhe prej anës shetanit shumë sulmot njëri nga në kjo aspekt. Prandaj, Allahu subhanu të rej paska thonë njëri që të banë dua kërkon të Allahu subhanu të ala min shërri hasidin i dhe hasad ka shumë prej allojeve të hasedit mi përpara se përmenë ata dhe themi ata se ka thonë Hasan al-Basriju kër është pitë Hasan al-Basriju rahimehullah për hasedin ka thonë a ka zdo besimtar hased ka thonë la ebeleke një fjallë që e thënë arabt mbeq pabab dhe më thonë a qatë gjahilia i ka thonë A kemë dëgju rastin e vlazdin vëtë Jusufit a.s. E në konë musliman ato? Vlazdin e Jusufit a.s. E në konë musliman? Bitë e pejamerve e në konë. Baba në konë pas pejamer, Jakubin a.s. E ato e në konë musliman? E ato në konë musliman të që e ato? Por, kur kanë dëgju Jakubi a.s. për andrën që ka pa, Jusufi a.s. Ka thonë, mështë jo të rego vlazdin vëtë. Mështë jo të rego se e kanë një farë loj vakuni këtu. E ka një farë loj zbrastile këtu. Problem kanë. Nëse marrin vesë qaqë, danë Allahu tyje. E ti e ofërt në të baba jonë. Problem është, delë problem me tyje. Se të mirë po, besimtari është aji cili e mbyllë hasedin. E qërros hasedin. Po qërë hasedin, nuk shemo. E mjerë për atë njëri cili i le hasedit sy. Mjerë për atë njëri cili i le kanale hasedit. E kultivon hasedin. E prodhon hasedin, e prodhon zilien, e prodhon inatin dhe mlejtën dhe tjera, kjo është mirë për atë njërësi. Tëmon, nuk shpaton asë një besimtar nga kjo. Tëmon, zdo njëri për njërë të adinë se nuk shpaton asë njëri për njërëzë nga kjo, se si një lakmon. Përdaj në gjuhën arabe, ka term tjetër për lakmien, quët gipta. Kur besimtari lakmon në një send tjetër, e nuk e dëshiron humbjen aso e dhumëtijet e personi tjetër, kjo quët gipta në gjuhën arabe. Kishë lakmi, banë me lakmu, s'ka problem. Ama kur të shpresojsh që Allah t'ja zhduk, e t'a urejsh atë person dhe atë dhunti,
as ka bë kur gjaj person tyje. Kur gjaj s'ka bë tyje, kjo është shumë keq. Kjo është nivel gjemateve, nivel popojve dhe kështë më radhë. Sepse, si kur që urehen dhe kanë haset njerëzit një nga një, individ, kanë haset edhe familjet, ka haset më gjanë shëshëror, ka haset mes popojve, ka haset mes grupe më të mëdha. Që këtë kryojnë luftat shumëta dhe tjetë i shfridzojnë të sene. Këta përqarje i shfridzojnë. Për ndë njëri të nuk ka pak saj, si kur që i thasë në Basriu, besimtari është a i cili me jëmihi, a i cili e qëron hasedin, a i cili e javënën ka pakin hasedit, dhe nuk ka mundësi me egzistuar, nuk ka mundësi me udzuar, nuk ka mundësi me konë bashkë me dikan, nuk ka mundësi me konë në nemime, me nda njerëzit, me shpif për njerëzit, kështu më rath. Ka shumë loje. Loj parë kanë thonë, me jetëmën në zëvalin njëme, a i cili shpreson të jahumbë Allahu dhuntin tjetërit, fa hasb, wala jetëmën në entasila ila ahad, dhe nuk shpreson që të shkan të diku qëtër, e kuptut? Kur njëri ju shpreson t'ja humbe Allahu dhuntin tjetërit dhe nuk shpreson në shkutit të diku qëtër, të t'ja humbe veç Allahu. Thot, kjo është shumica e njerëzve. Shumica e njerëzve e kanë këtë dhunti, këtë haset, këtë lojtë të hasetit. Dhe kjo është më shpërndam. Shumica e njerëzve thjesht, pse je musliman ti të lufton? Këni hasë kësi lojtësejnë në për familje, në për rreth, në për shkolla, kështu më rath. Në, aja, a do mu bo musliman si kur ti? Zdo mu bo si kur ti, kur njerë. A ma hasë ti mu su bo musliman? Apo kemi hasë në talebe, kemi hasë në njerëzi, e kështu më rath, që ban debat me ata për në një mesele prej meseleve. Dhe në fund, thot, une se di, a ma hasë ti si kur që i thue nuk ka qështu. Une se di, a ma edhe ti shpëdhu nuk ka qështu. Dhe më dhonë, këlloj i njerëzve janë shumë të vëzë dhe keni kujdes për këtira dhjë, për këti lojt njerëzve, se të shumë të janë njerëzishtë. Përndaj masa preventive, që ka është në islam, që njëri më rujt për hasetit, ka thonë sallallahu a.s. në hadith, ista'inu ala kada i hawa i gjikum bil kithman, për darni sa ma shumë fshethjen e dhuntive. Allah të ka dhonë një nimet, një begatia, po, fsheh. Fsheh ata. Të ka dhonë përshemë allahu hifz dhije. Nuk ka nevojë këtë dunja me ditë se ti e di gjysën e Kur'anit hifz. Nuk ka nevojë me ditë këtë dunja. Nëse ka mundësi kurkush më spedit, mos ta dije. S'është kusht kjo. Me ditë gjithë dunjën. Se njerëzit fillojnë me pas zili. Njerëzit fillojnë me pas inati. Nuk është kusht me ditë këtë dunja sa e ke pasuri. Se nëse e marrin vesh disa prej njerëzve, sa çe vëllazër, selefi, dietat e selefit kanë thonë, jemi mundu te shtëpia ku kena çuar ndonjëherë ushqim, fshehtas me çuar. E ra mundu në njëherë, të shpija kërë këna që u shqim, fsheh tas me quë, për disa njerëzë. Sepse i ka kriju Allahu Gjellarë që shto ato njerëzë. Duke e di se ato njerëzë janë që shto. E kjo është urejtje. Ma di e mi pasanë Allahu fuqinje të re njerëzëve, i shkon shumë keqë. Por fuqinë kë e kanë? E kanë nësi. Nga krijot edhe ajni, mësyshi. Kur ajo urejtje akumulot në zemër me të madhët e njerëzit, edhe pse ka dalim me zilis, hasetit dhe ajnit, ka dalim shumë, do të përmendim të ardhme nëse kemi kohë, në mën ka dalim, mirë po, a njëri cili akumulon atë urejtje, a i të rëzën me sy. Të rëzën me sy, të rëzën me hejmin e shikimit. Si kur që është, ka ardhë në hadithë Muhammed S.A.S. se, ajni është hak. Shikimi, mësyshi, është hak, e vërtet është edhe ndodhë. Loj dytë, njëri u cili shpreson me ashduk Allahu tjetërit një dhunti dhe të kalon ajo të aj. Shiko, ta hupa Allahu tyje, djetë e une. Kjo është një procedurë edhe ma e madhe, edhe ma e keqe. Këtu ndodhin shpionazha, këtu ndodhin iftiraja, këtu ndodhin kësia, këtu ndodhin vrasja. Shpesher. Kur aj shpreson me të ashduk Allahu atë një met, atë begati dhe me kalu kjo të aj. Me çdo kusht, me çdo kusht mundot me bë këta. Prej hasetit që e ka. Fa in lam yastati', nëse nuk mundot me bë këta, hawala tanqis an'amati min sahibiha, mundot bërë me të largu ty këtë. Kjo është një lloj shumë i keq. Lloji i tretë. Thot njeriu i cili shpreson mës me të ardhë një nimet prej nimeteve të tij. Bel yuridu al-husul ala mithliha. Zaid dëshiron sikur te me mrit njëjtën. Fejnë aqëzë e në dhalik, e hebbe zëvaleha, nëse nuk ka mundësimi të bëgë ta, atër a i dëshiron me u shduk krejt, jëdhë hëru të fawë të bejnë huma. Këtu në këtë rast, këj person dëshiron
me ushdu krejt njëmeti i Allahut subhanahu wa taala. E ka ata me jetëmen në zëvar njëme anil mahsud, dëshiron me largue dhuntin e Allahut nga personit që ka haset në një person tjetër. Wa adetu ma jenshau hadha lhaset bisebëve lhikti lëmubashir, shpesher kurje shok ortak me dikan për njerëzve, don me ta marë mi adhon dikujna tjetër. A i vetë se ka, do mi adhon dikuj tjetër. Dhe e pesta, a njëri cili shpreson me largu një njëmet min gajri hi u anë nefsi, nga vetja dhe tjetëri. Ke hali këthiri min el usah, si kur që është rasti i shumë për i gjunacarve kështu më rath, të cilët bëjnë gjunahe, dëshirojnë që edhe gjunahin që e banë vetë, nëse ka rrejt, me rrejt zbashku. Nëse ka vjedh, me vjedh zbashku. Nëse është i shtremt, me konë shtremt zbashku, kështu më rath. Wa dulu të këfurun, fe të kunu në sewa. Allahu Gjellar ka thonë për i thatë të libit, dëshirojnë që ju të bëjnë i kufur, fe të kunu në sewa. Të bëjnë i barabart. Të bëjnë ju të barabart. Në këto sende vëllazër ekzistojnë te njerëzit, në mesin e njerëzve, dhe janë lloje. Pastaj të shohim se cilat janë simptomet. Këto të shohin në rëngen vetën, cilat janë simptomet, shenjat se njeriu paska haset. Çfarë fjalë përdor, çfarë mimika përdor, a skuqet, a nuk skuqet e kështu me radhë. Shenja e parë është ndjekja e hapave të personit që ka haset. E përcjell. Ku shkoj, që ka bëni, e kështu më rath. Dërsa i dërgu mjën, sërë Allah sërëm në ka përmen në hadith, ka thonë, min husnil, islami, el mërë i, tërkuma e lajani, për islamit të mirë, të përkrym të njerit, është me ilanë senet që s'kanë bëj me tyje, mos e interesu për senet që s'kanë bëj me tyje. Tamam? Nëse fillon më interesu për tjetërin, ku shkoj, që ka bëni, me kanu të kue, e kështu më rath, ti intereson pa lidhje, nuk i pun mata, nuk i pjesë projektit dhe problemit, por veç intereson, me ditë kjo është një problem. Hëta i dhera amin hu zëlletën e hëfua, dirisa nëse gjenë ndë një kiks, në një problem, e shaa ha, e shpërndan, e përhap, alë lmele para njerëzve, o tare biha farahen dhe gëzohet, Allah në rrëtë. Edhe gëzohet se filani paska gabue, filani paska bërë që shtonë, filani ka në hidhru me filanin, filani ka në nërvëzru me filanin, filani a paska thonë filanit këtë fjalë, filani ka në prish me filanin nërë të këllëk, e kështë më rrathë. Ka në nda filani me gruën. Kjo problem. Këto janë smundje të zemrës, vëllazër. Këto janë smundje të zemrës, sikur që i gjejmë disa prej njerëzve, madje shpesh herë kemi hasë në raste në mesin e muslimanëve. Allah mos i shtoftë ato musliman kur gjëherë. Në mesin e muslimanëve, njerëz të cilët ndoshta kanë himi pajtu burrin e gruan, anën tjetër prishin. E thotë, "A se mundesh më martu me mua?" Hinë në makimin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Ka hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam se ai njeri i cili e prish gruan me burrin apo gruan me burin me gruan, është i mallkum në gjuhën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për një interes të vetin, për një kurjo hiç, Sulejman vetëm për një shikim të vetin, për një nimet që do mja marr dikujt për njerëz. Apo tjetri, vetëm se përgatit, thotë duhet filani më lëshuar. Muslimani i vërtet, i cili ka besimin e pastër të beson Allahu dhe ditën e gjykimit të kështu më radh, kur një herë nuk do më kon faktor dhe pjesë e problemit dikujt, po ai mundot më kon pjesë e zgjidhjes dikujt, ashtu vëllazër. Na do më mundu me konë pjesë e zgjidhjeve, jo pjesë e dështimeve dhe problemeve. Pjesë e zgjidhjes, edhe nëse handa jak, edhe nëse të shajnë njerëzit tyje, edhe nëse të shpifi njerëzit tyje, do shme konë pjesë e zgjidhjes, jo pjesë e dështimit, jo pjesë e problemit. Prej shenjave, ta se gjithut, është jertahu kalbehu idha semi a ahetën jektabu, i knaqët zemë kënë dëgjanë se dikosh banë gjibetë. Vë jëkëdahu fi sahibihi, dhe e shanë personin që e ka i nati dhe zili, fela jenë hau edhe asë nuk e ndarë asë njëherë. Vë rubbe me au me e bil isharë, ndë njëherë banë me isharët, dhe të regonë se urejnë ata, vëtë ju arridu bil gjibë dhe ka mundësi, gjatë gjibetit që e banë, përdorë fjallë të cilat janë të njajhme sikur të që do t'i themi. Që e modë nëse e thotë fjallën, nësërullahi salama, Allah në rujtë neve. Allah në rujtë për jasët keqës. Kjo shenj e im të gjibit e asetit. Allah në rujtë. Dhe më në përmenet rasi i filan personit për njerëzit, a kitë nga bimtar njerëzit, përmenet filan nga bimi njerët, ke që ka i haset atë thot, Allah në rujtë. Kjo është një send shumë i imt që ndodhë të njerëzit. Apo e thot fjarën, Allah në uzot ata dhe neve. Ka mundësi njerë me thonë ta. Allah në uzot. Nëse thot në këtë mënyrë, apo nëse thot la nuridu an naktabehu,
nuk dojna me bo gibet. Nuk doj me bo gibet. A e përmen, e përhap njerë ata. Ja qëtë etiketat, ketë, në sos më abetit. Nuk dojna me bo gibet, në fond e thot ta. Kjo është preshenjeve të hasedit. Sikur që e quen djetër atë islam ta, gibet u lakin, ka gibet lezër, i lojit, apo ka hased, i lojit, kur njeri e lavdron dikan, e lavdron, pas ta i thot mirë po, gibeti mirë po. Mirë po, edhe vazhdojnë më abeti. Apo edhe me e kjetë se kjetë që ka është ndë njëherë, se përmenet muhabet, filani, për të mirë, dhe vazhdojnë muhabeti dhe filon ti me i përmenet disat këshia. Njështë që rinë me ata e bëjnë këta, edhe vazhdojnë më abeti. Nëse e pytë, bashkë bisedusi, se e ki për qëllim bëta, nërse nuk e përmenë. Mi për nëse e heshtë, më abeti vazhdojnë për x-in. Më abeti vazhdojnë për y-in e fundit, që këna përmenë. Prej shenjave, jefrahu i dha gabel me hsudu anil mejlis. Gëzot zemra e ti kur mungon filonin që e ka haset në mejlis. Nëse mungon, thot supera puna, mira puna. Gëzot zemra ti. Ju dajeku i dha athna ala khihi wa vjesme. Ngushtot gjokë si ati nëse lafdrot vlajvet në prezens ti. Ju hawilu të khtiehu e khihi në munafis. Mundot në vazhdimësi me aljet gabimet vlajot vet me të sinin shtinjet. Muhamaratu dukhulu fi niyyati al-mahsud. Mundohet me hi niyet njeriut. Allah na rujt. Por nuk bën ju përzi njerëzve niyet. Nëse xheni di kanë për njerëz apo veten, se mundohesh me hi niyet njerëz, e ka pas këtë qëllim, e ka pas atë qëllim këtu më radh. Ati nuk din kur gjatë prej niyetit, kjo është pjesë për bërse e hasedit. Dhe shenjë dhe simptomi i hasedit. Adamu shuuri wa mubalati al-hasidi bihasdi li akhi. Dhe shpesh her njeri nuk e vërrejn se ka haset Allah në vet, ma ilmi bi tahrimi li haset, nuk e di se kjo është ndalume, u hifdhi hi li ba'di nësusi fi. Rëndaj, duhet njeri u me i di disa tekstet të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që flasin për hasedin. Ka thonë Gjahidhi, o ma lakitu hasiden kat illa të bejnë ali, thët nuk kam taku ndë një haset gjin ndë një her, vetëm se e ku më gjithë si ndryshon në gjyra ati kër ti përmenet shuk i vetë që e ka aset ndryshon gjyra ti o të khuidhi ajnej i rëtullon sytë mu i khfa i selamit ti mu i khfa i selamit e ullë zarin e selamit apo nuk jep selam e ndron rrugën mu i këbari ala gajri dhe ndron shukun dhe ndron bashkëbisedusin e kështu më radh nëse ka dikush për njerëzve haset dikan o i stithkalik dhe bati fështir me ty e ndron raportin me ty e kështu më radh nëse ala vdron dikan për njerëzve që aje ka haset. Për ndër vlasër të më thonë, duhet më rujt nga qështja e hasedit dhe duhet me luftu këtë dukuri, sepse kjo dukuri e prish besimin e njerëzve. Kjo e prish fejnë. Kjo është katrimtare. Dhe si përfaqën e tokës nuk ka prishje më të madhe se puna hasedit. Fetë ndryshme, shirku i ndryshme që ka dalë, lojët e shirkut, lojët e kufriateve, një fakë që ekziston, i natosit e muslimanve, dështimi i muslimanve, grupet ndryshme që dështojnë të muslimanve, daveti dështojnë në kështu më radhë, shumë prej dështimeve që i banë, familje prishën, njerëzi prishën, bure gru prishën, vlezri me zveti prishën, prej një nane ndonjë e prishën, në kështu më radhë, hasidi. Nëse nuk e ndalë më herët, fundi është i zi. Nëse nuk e ndalë më herët, fundi është i zi. Nuk duhet me lang të kur njerë, sepse kjo që ka dhe deri në kufur, ka edhe sebepet shumë të që të përmendit në gjerat tjetër, me lejnë Allahu subhanu tala, dhe të përmendit me dhe sebepet, sepse njeri u bika në zilis e janë sende të pëshefta, lusim Allahu në gjerat që Allahu subhanu tala të pastan zemrat tona prej zilis, prej inatit, prej mlefin dhe i muslimanve, që të duhet njëri tjetërin për Allahu subhanu tala, që Allah të lëshan bereqet edhe iman në zemrat tona, dar in jalla Allahu jalla me pejgamberit me shahidat dhe me njëstemir wa sallallahu ala nabina Muhammad wa akhir da'wana inil hamdulillahi rabbil alamin.